Mirëmbrëma miq nga televizioni NTV. Jemi në puntatën e ardhshme të emisionit Box Shëndeti. Kemi zgjedhur një tematik për të folur sot, e cila do të titullohet Shëndeti i zemrës. Emisioni i sotëm do të flasë për organin tonë të zemrës, si funksionon organi i zemrës. Dëmtimet e zemrës, grupmoshat e rrezikuara, do të flasim kryesisht cilat janë ato faktorë të cilat ndikojnë në dëmtimin e zemrës kryesisht në gjithë strukturat e saj. Nga infarkti kardiak, kush janë moshat më të rrezikuara, grup moshat e reja, grup moshat e vjetra. Do të flasim kryesisht për infarktin kardiak, për shkaqet, për pasojat, cilat janë rreziqet mbi këtë problematik ose simptomatologji. Unë sot do ta bëj misionin me një mjek, mund ta quaj me një specialist të fushës kardiologjisë. Mjeku në fjalë quhet Zylufi Sufi, ka një eksperiencë të gjatë në fushën e kardiologjisë. Ka punuar rreth 40 vite në këtë fushë, e cila është një fushë mjaft e mrekullueshme për sa i përket trajtimit dhe për sa i përket diagnostikimit patologjive kardiovaskulare të zemrës, ku eksperienca e tij ka treguar një mori, më saktë ka treguar një mrekulli në rrugën e tij të profesionit, ka prekur grupmosha të reja, grupmosha të vjetra, pra ka një, le mund ta themi, një rrugëtim fantastik në fushën e tij. Mjeku në fjalë ka punuar rreth 40 vite në fushën e kardiologjisë, ku ka qenë i punësuar dhe akoma vazhdon që të mbetet një mjek në repartin e pavionit kardiologjisë në Spitalin Ushtarak të Tramës. Ka qenë specialist në New York, kryesisht polumbar, në kohën e tij, më të pra kur ka qenë miri. Betejat e tij dhe eksperiencat në fushën e kardiologjisë janë të shumta, janë fantastike. Jo më kohë dhe unë, mjekun e kam thirrur për të folur mbi problematikat e infarktit kardiak, të dëmtimeve të zemrës, të sëmundshmërisë kardiovaskulare, grupmoshat e rrezikuara e tjera me radhë. Pra miq, unë dua t'u prezantoj mjekun Zylufi Sufi, ku me mjekun në fjalë ne do të trajtojmë një tematik të veçantë, do të bëjmë një rezume të shkurtër për sa i përket organit zemrës në tërsi, si funksionon, si dhe grupmoshat më të rrezikuara. Sa të rrezikuar janë shqiptarët nga infarkti kardiak, nga sëmundshmëria e strukturës kardiovaskulare, të arterive koronare e tjera me radhë. Doktori, mirëmbrëma dhe të falenderoj që jeni në emisionin tim. Doktori, dua të flasim pak për organin e zemrës. Çfarë do të thotë zemra për teleshikuesit të cilët na ndjekin? Atëherë, sistemi kardiovaskular përbëhet nga zemra, tufa vazale, po, doktori? Gjaku dhe mbart e përbëtarin kryesore, jetësore të organizmit. Gjithë mirë nga shkesën dhe duke furnizuar me ushqim që nga oksigeni dhe produktet ushqimore për të zhvilluar dhe përbëtarin e përdiqme dhe të organizmit. Ku ndodhë kjo? Ku ndodhë kjo sistem? Kjo sistem është i vendosë pikrisht nga hapsiren dërmjet dërrasës kraharorit nga përpara dhe kolonës vertebrale, pjesës torakale nga mrapa. Hapsirë kjo në gjurë shkencore kjoëtë mediastinum. Dhe kjo hapsirë ka shumë rëndësi sepse këto janë gjithë pjesën më madhe organe vitale, zemra, tufa vazale, mushkëri, trakea me bronket, ezofago, tufa nervore, që i shtrejnë pikrisht në këtë. Dhe kjo është pikrisht në këtë hapsirë mbrojtëse dhe zhvillon aktivitetin e saj. Është sistemi apo organi më madhe organizmit dhe po të ndjekim pemën vazale, gjatësia e saj është sa të bishë rrotë rruzët toksorë, dy herë gjysmë. Shumë e bukur, doktor. Zemra është pompë muskulare, në fakt janë dy pompa, është pompa e zemrës djathtë edhe zemra e majtë. Dhe funksionojnë pa pushim. I vetmi pushim është koha e relaksimit. Koha kur nga sistole kalon në diastole, është i kohë e vogël, aje zhëri pushimi zemrës dhe gjatë gjithë jetë funksionon pompë e mrekullueshme edhe nuk ka pushim si që ka musetura
Po, muskulatura ekstremiteteve, të këmbëve, të duarve. Ekstremiteteve, domthonë estriuar që po. Estriuar, po. Kryesisht doktori, muskuli i zemrës, domethënë përbëhet në ose më saktë përbëhet nga muskulatura skeletike, lumor, pra është muskulatura lumor. E lumor. Nuk është një si soj si skelet. Po, nuk është një soj. Nuk ka dhe pushimin e skeletor, po, po ka vetëm kohën që mbushet me zemrën që ka të relaksin. Po, po, atia. Që ka diastolën, po që zemra mbushet me gjak dhe në pas për ta dërguar sërish. Për bërja e zemrës në dy, dhe më si pompove ndarë në dysh, ka dy ventrikuit dhe dy atriumet. Gjusme e majtë dhe gjusme e djathë, ndarë me, dhe më dhe me septim interventrikular, ndërsa pjesa e majtë, atriumi e majtë, me ventrikun e majtë, ndarë nga valula, mitrale, trikospidale dhe mitrale. Mitrale, kurse tjetra është trikospidale. Valulat kanë për detyrë që gjakut kalojë në një drejtim, pastaj më afër. Mos bëj regurgitacion, mos kthehet mbrapa. Kështu ka dhe aorta edhe arteria pulmonare. Pulmonare. Po, doktor. Kur mbyllen ta valula në sisul, mbyllen nuk kalon gjaku ne, po një gjaku kalon në aortë edhe në gjithë trupin, nga arterja pulmonare shkon në mushkëri, mbyllje këtyre valvave dhe kontraksioni muskular jep atë që quhet toni i parë. Dhe atë që ne dëgjojmë quhet lap dap. Po, lap dap, lup dup, lap dap. Po. Ajo është shkruar pas anglisht. Po. Po lup dup, lup dup, po është lap dap, lap po, dap. Po, po, doktori, po. Ashtu. Ndërsa, po ti atë takikardi, rrahje shpejt, është tap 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 tap. Do bon, e ka prihem vesh mjeku, e ka pse të mësoj me atë. Kjo është strukturët e po gjaku nuk rrej shumë në mushkëri, me sekonda, dhe me 0.6-8 sekonda, edhe aty furnizohet me oksigen dhe nga nej, një qarkullimin e vogël, kalon në anë majtë të zemrës dhe hidhet në aortë. Dhe gjaku është gjak i pasur, gjak i kuq. Oksigenuar? Oksigenuar dhe kur kthehet, pse kthehet gjak blu, në përmjet veneve kava inferiore dhe superiore, futet dhe atrumi e djathë, vendrikun e djathë, kalon prapë dhe venë pulmonare që oksigenon nga alveolat. Çfarë, kjo ishte e po, përgjesh një ndërtim që për të marrë një koncept përgjesh. Anatomo-funksional i zemrës. Tashti, kur të kurrët, kjo përshaj që është sistola e atrumi në fillim, pastaj sistola e vendrikujve. Në sisulën e atrume, gjaku kalon nga atrumet në ventrikuj. Nga sisulën e ventrikuj kalon nga ventrikujt përkatësisht në pulmonën nga e djatha edhe në aort nga ventrikuj i mëjt. Sa është kjo sasi? Kjo sasi është rrëth 70 ml dhe quhet volumi i hedhjes i goditës. Kurse sasia që ka ventrikuli, brenda qote volumi i diastolik, dhe më sa ka zemrë. Dhe ky lloj volumi varet nga organizmi, po varet dhe nga sa është i trenuar, çfarë aktiviteti ka, sa zgjatet fibra, që pas një ligji, kjo është ligji i Salimit, që nuk ka rëndësi për po, struktura e miofibrileve dhe tropomiosinës në tropomiosinë. Zgjata e mbushet me të dhe kur hell më shumë gjak, dhe s'ka nevoj me rraf shumë pa, por rref nga dalë dhe hedhë më shumë gjak. Dhe kjo është njëri trenëzhuar dhe bine, i kalitur fizikisht dhe mban dhe më nga kesën më shumë. Po, po, doktor, mjaft qartë. Doktori, dua të kaloj pak si mund të parandalohet infarkti kardiak, ose më sakt mund të quajmë një simptomatologji të infarktit kardiak, grup moshat e rizikuara, femrat, meshkujt. Është në grup moshat e pothuajse aty janë edhe femrat edhe meshkujt. Janë të rrezikuar. Por meshkujt kanë më shumë rrezik, pra se janë abuzues, janë duan pirës, janë alkool, që kanë qef alkoolin, disa duan shumë, jo pse kaq, jo pse aq, por alkooli në sasi të mjaftueshme, domthonë, është toksik për zemrën, për muskulaturën. Domthonë e dëmton. Atë. Po të jetë në doza të vogla, të rekomandueshme, 50 gram, atë nuk ka asnjë problem, i bën mirë sepse zgjeron arterin dhe prandaj ka mësuar miletit apo ti majtë kërakë
të t'i bëj bie, sepse zgjerohen ata, zgjerohen zemra, u shkjet më mirë zemra. Po aktivizon të më thënë sistemi nervor parasimpatik dhe simpatikun vagusin, doktor, cilin unë e dua shkjelim vagus, që ndikon dhe të muskulatura totale. Ne ndërtimin e zemrës, zemrë dhe u shkjet dhe për vete, jep pompën, jep gjep në periferi për dhe u shkjet, për nga, nga u shkjet, e merë nga aorta, aty ku janë valjula similunare të aortës, aty del dalë arteriet, për kur, ke bëtë në djastull, ku bëtë në djastull, a gjaku që këthajt mrapë, shë mbëllë valjën similinare aty, edhe pasaj gjaku kalon e për kërënare. Mbëllë valjën mitrale dhe trikuspidale. Ja, ja, mbëllë të similinare e aortës, po, se në fillim hape që i ke gjaku përri, po, pasaj kolona e mbëllë. Po. Dhe gjaku duke këtyre u shkjet në zemën. Po, po, mbëllë po, valjën e aortës dhe pulmonare. Dhe, po. Atëherë u shjet zemra dhe. Shjet zemra me gjerë. Ja, pas... Sa me mekanizmi kompensuar tjetër sa me mirë të funksionon kë, ajkë me mirë, u shjet dhe zemra. Por, kur u shjet kë mirë? Kur është e lirë arterë koronare, po, po tjetër zën, ajo që themi ne, kolesteroli që është armiku kryesor, e asaj si të mas LDL-i, fraksioni, që depozitohet në asë gjavët, aje e gushton koronaren. Me gjithë një këj proces vazhda mirë, për nuk shkon. Atje se ngushtohet. Obturon, edhe kalciumi, do më thënë hidrolikolitik. Dhe ne kemi, në këtë rast kemi insuficienti, themi ne, pamonsin e furnizimit, po kemi dhe kërkesën, insuficiencia kërkesës, sepse ngushtohet avash avash, ajo dhe vjen një moment që nuk shkon sa si e gjakot, do në oksigen më shumë e dhe jep dhimbjet, dhimbjet mund tjetë iskemi, në thëmën e, po më tjetë dhe infarkt, sepse një trombë, një zënë këtë aty, aje e blokon, edhe kjo je pasaj nekrozën e muskulaturës e zemrës, dhe kjo nekroz është infarkti i miokardit. Infarkti varet nga topizmi, vendit ku lokalizohet, po interesant është për shembull moshat e reja frekuentohen nga infarkti anterior, që është shumë i rrezikshëm se e çrregullim ritmi. Edhe ne kene pas në praktikën tonë të moshë e re, që ka ardhë me një dhimbje stomaku, në epigastër mbi themin e, edhe ka përfunduar me infarkt anterior dhe mas shumë përpjekësh kanë shpëtuar. Po, në zonën epigastrike do më thënë të... Kjo do thotë dhe të dhërët e literaturës sot referojnë që mos u mashtroni se keni të bëni me një moshë të re. Apo se u ka dal një EKG negative, apo u ka dal një marker negativ. Por, duhet të kini vigilencit, sepse edhe në këtë rast, mund të jetë infarkti prezent. Dhe, është një proverb anglez që thot, absent of proof is not proof of absent. Mungesa provës, nuk është provë e mungesës, do mund s'ke arrit të provosh që është, ajo është, po është munges e provë është të dhe mjeku që ka eksperiencë e qonë mendin me një herë ke keqë, po si ke keqë, do mund t'i besoj të smurit, nëse i smurit e ankon për diskomfort gjokësor, atë do të shkoj deri më fund egzaminimit. Qëfar janë të egzaminimit? Në praktikën tonë, dhe është ka një vjetë qare, ne kena pas vëmendin të këtë moshët e reja dhe të këtë moshët e vjetë, sepse ishën në grupë moshët të ndryshme. Dhe të grupë moshët e 90 vjetës kemi përdoj step testin nga kesin e dhe të të ullu në rrëhë të rrëtherë, ullu në rrëhë dhe madhët pulsi. Vjenë pulsi në kore dorë, normal apo zvjetë. Nëse zvinte, a i ka problem në zemë, një nështu. Nëse pulsi që në mirë dhe a e kthehet normalisht ato, a i kjoj baga arkesën. Se si do të vlesoja kjita që e 60 metra, do të ma gjithë presion, presion e ujtë, medisin e veçantë, temperaturën, panikun, ishin një mori problemesh, edhe do të logikoshim me këte mundësi. Duke pas të duke djekë dhe vazhdimisht në përshqis në punës. Por plus kësaj, tek mosha më madhe, futëm bicikletën, fillim ke pas bicikletën, të shqesht 3.000 dhe që themi ne, dhe e registron.
ngarkesë e rrisim, se mas një protokolli caktuar, por kontingentet e mija që kam përdojnë është 13 metë. Metë është njësia e kontrolit metabolik, që është 25 mililitra oksigen për kilogram peshë, është për këtë nosologi. Për një futbolist mund tjetë është të përshëmë. Ose i qëmë thejmë në vrapë, po si janë bërë, nuk janë realizuar, sepse nuk dhjetë, i bëjmë vrapë për të dhe gradet, fjallë e vjetë, një mushtarako, dhe qëmë vrapë, nuk shikohet mosha, nuk të kjetë parasysh mosha, e realizon të atë, pasë të realizon të atë. Qëfar ka, ka diabet o s'ka diabet? Ka në trashëgimi defekte apo s'ka? Si e ka ndyrnët në gjakë? Qëfar analizë s'ka? Qëfar perimetri ka? Qëfar indeksi masës trupore ka? Si të marrë shtë gjithë të perimetri, pasaj e verë, i thonë t'i ty do të bësh test të eptesi për shumë, se nuk të zëmë se nuk e kam mjeti për të bërë bicikletin. Edhe e fusë në steptesin, e ngarkojmë 5 minuta me ushtrim, edhe i masë pas 1 minuta të pulsin, pas 2 minuta, pas 6 minuta, e thëmë, ky erdhë mirë, ky është mirë. Futën formulën, logaritët e, se ka formulën, e futën delë konkluzionën, i mirë, shumë i mirë, excellent. Atëhere, me koshiencë, shpëton. Atë që bëtë të tjerë. Pse kanë vdekat taj në fushë, futbolistët? Pse nga mos ekzaminimi, duke menduar që asë që e shnau shumë e gjithë, duen parë, kanë ndohë që kanë bëdhe ekzaminimi dhe kanë vdekë, sepse është ngarkesë e që se bëtë do të i, dhe shumë, se do futë ngarkesë, ajo të jepë të dhena, që ti t'jesh i këthjellët, për atë që vizitonë, me ndërgjegje shkencore, morale, shtetrore, gjithë e mëra. Pa, dëshim, doktori. Doktori, dua, do me thënë, të themë qëfar këshire keni, do me thënë, për shqiptarët, a duhet të kenë kontrole periodike të mjegu, të specialistë, kërësisht të kardiologia, duhet kontrole periodike të zemrës? Tek ne, që unë jam kërkjerë mështarak, e këna bo dhe në një parë periode, e këna bo gjdo vitë kontrole me komision. Me komisë dhe me thonë, me otajatër, me kardiolog, me patholog, me kirurgë, gjitha o, me gjitha te, ka qenë kontrol superfajsor, nuk ka qenë i thellë, ka qenë klinikisht. E shikaj, s'ka gjënë nga veshë kësë, ka qëtë, po se ke parë në presion, dhe shofsh në ujë, si reagon, dhe shofsh në ngarkesë, unë kam asistuar në shërbim në ushtarëve me ngarkesë, në 20 km është, u bitet fikë të rrugës, unë e diagnoskoj që vidhëm me hipoksia e forti, hipoksia e forti nuk njënë fërshu, thështë e thështë që është këtë diagnoskoj shu, po ashtu se bënë iskemi të rruri, bënë bitet se unë, s'ka të ka zemër të ta qoj të ushjetë, a i bje përshë, po pas të ushjetë. Shantë e deshë kanë shpëtuar, po nuk e shpëtuar regullë, se me njëherë mas buka nuk mund bësh vrapë. Dhe të pushosh 2 orë, 3 orë, pas taj të jetë të shtokë. Ne, praktikën ti me të zhjyte për shanë, kisha likit pas 2 orë është dhe zhjytësh. Por kur pas 2 orë është, kur kisha në normal, se po të kishë në mbi nga kesë, u shqimone, atëhere, dhe kishë probleme në zhjytje të shtokë. Edhe më ka pas problemaj, duke dalë atje, dhe së di e mirë, në 10 metra, qëpati. Usmu nga presjone, jo, se ishë regjimin të. Atëra, më shkojnë bene që ka abuzur në ushqim. Kure pësë pësaj, kësho, ka marrë në vesë, ka i ke, bëftje, ka i në këte, abuzim në ushqim. Atëra, u lapë ushqim, të nesmen, ashtu. Po, pa të ushqim. Tjetëri, u zhytë për të kapsilurën në 53 metra. Dojë të zhysion, se ishë plëmbare mire, se s'ki që unë. Atëra, të zhytë të në 3 metrë, thë s'pun zhytë më është e pa mundë dhe. O, thë që ka me vete, shu s'shifës gjo, edhe nga veshët e pashë s'kishtë të i problem. Kure, thështë të shofë jetë që ishe bëskuj veshët plakë. Pse? Sepse ishe bëruf, ishe unë dhe zërë, e o s'akjer ishe zëmë, nuk e kulibron të. Po këte e dina i që meret ma të punë, zëmë qiu, nuk e dhe i që është në Tiranë. A i thotë është pregullë. Ma e mi rast tjetër. Bloku i gradës parë, fjallë e jetë, që s'ka asë një rëndësi për mjedisin, për punën, në tokë, s'ka asë një fërë. Në ujë është vdekje prurës. Pse?
sepse ujë, vetëm ftyra të gjysë duhet ftoft, 30% nga dërsojnë në rrahur të zemës. Jo më të hyrë trupi, po ato, vetëm ftyra bën këta. Dhe më ndodhe, bradikardia me jeshme, mund bëjë dhe arrest kardiake. Kërë një insuficiencë kongestive, kardiake. Po, bën arreste, nuk punon. Po, po, po. Pri herë, sistemi nervor, po, po. Vagusi nuk jep kontraktilitetin nuk, e një kardiake. Nuk jep, sepse është ajo, se thoshte, eksitimi i pulsit, shkon për një herë, nuk e merë atë rrjedhe normale. Për të dhënë, do më thëmë, për t'i dhënë sinjali muskulaturës autonome. Sinjali nuk është dhënë, po aja merë pasaj bën arrest për një herë. Arrest kardiak, arrest kardiak. Doktor, po për stenozat e valus mitrale dhe trikuspidale? Po është, thamë që a këta valura kanë për këllim që mos të shkoj gjakën të drejtim të kundërt. Po, drejtim kundërt. Të mbrëdhen gjakën kur në sisëll, dhe në djasur hapën me ta që hyn gjakën ashtu. Në rrasë se këta nuk e kryin të mbrëdhe, atëherë kemi insuficiencën, pa me të shërbërin, por të hedhë gjakën si për. Të hedhë gjakën. Për shemëll, po të jetë në ortë, insuficiencë e ortës, që themin, gjakën këta e të mrapsh. Në thamë që duhet mbrëdhen ata, se milionare që shkoj gjaku të ushje zemën, gjaku këthet mrapsh, edhe kjo ka të zhurmen, ka i të si kjo zhurmen diastolike. Atër, Pra, do më të muskuit papilar ka disfunksion? Ja, nuk ka muskuit, aja, është valë në simulare a orë, se papilar janë të këte, të valë të ventrikule. Nështë i këta në të simulare, zdo të këthej gjaku në mrapsh. Aja e këthejmë. Po pas, po këthej, aja nuk shkot në tru, bën anemi. Aneurizm, ishemi, insult cerebral. Bie pra debiti kardiak. Debiti ullet. Ashtu. Të është i bëjmë një anë tjetër, për shumë, që kjo tensionet, për shumë, është e shkallëzuar. Jo të gjithë janë i sëmë tensionet. Moshët të reja e ka në 120 për 80. Kjo është optimali, tensioni normal. Mirë po, kjo vajtë nga moshat, se pa tjetë për shumë mbi 25, a i së është më 12, po i ka 12 gjës, 13, po mund të ketë jetë i ri, edhe mund të ketë 14, po atëhera mjeku gjykon që kjo është mosha 20-25 vjeç, pse ka 14, me 19, dhe më në diskaluat, dhe më i thretë mendjës mjeku. Kjo është prehipertonik, i themi, para tensionit, a është predispozuar që ti rritë të tensionin këti. Edhe këty, i thotë, do të bësh egzaminimet, ata që e shkruajtë. Egzaminimi i parë, banë këta që thamë, këta step testit të te, pas taj vjen EKG-ja. E qëfar është EKG-ja? EKG-ja është registrimi i impulsit elektrik në zemësh, dipoli që formohet atje nga pompa sodike, hydratorëve, del kaliumet atje, formohet atje. Atë janë dipolet të shpërndar, por rezultanti e shkon diagonale majtës. Po, po. Edhe shfaqen në elektrokardiogram, shfaqen ato valet edhe komplekset. Vala P është e atriumeve, valet QRS kompleksi QRS është i ventrikujve, pas të vjes intervalis së të, që është faza e rimarës, rrëzë e repolarizimit. Po, që fan janë të pëse ndodhën të valqo? Sepse nuk e eksitoha njëherë gjithë strukturat. Nuk bëhet nga të shmëria ose eksitimi. Strukturat e zemës e eksitoha në kohët ndryshme. Dhe pikisht nga kohët ndryshme, e që në të kjetë formohen valit. Po, je pari të një kardiale. Kur e registrojmë ne, shikojmë për shumë, e shikojmë valet, fizologjinë e valet, për shumë, vala P. Është koha që kalon impulsi nga sinusali, nga nodi që... Atrioventrikulari. Po, pas tek atrioventrikulari. Dhe kjo është 0,08 dhe 0,12. 12. 0,12 sekunda. Po intervali që është PR dheri këtë dhëmire, është dheri 22 sekunda. Sekunda. Në rrasë se kjo zgjatët jashtë i kufiri, atë e kemi bëjt blok. Arrest kardiak. Kjo bloko i gradës pari, thëmine. Po dhe kjo do të marrë me relativitet.
me rezerva se mund tjetë një person që pikrisht e këte ka probleme. Ese, me gjithje, ajo e fut në mesatare deri zeri së dy, prap do pa me rezervë, sepse mund tjetë pasoj një pathologie. Po të rritet kjo këshu, atër lidin humbje kompleksit, sepse humbet kompleksit dhe lidin periodet e vegen bahu, të themi ne. Edhe ato humbet, her mas herë humbet kompleksit kueres. Kjo është i gjadës dytë. Po gada 2 ka dhe një variant tjetër, që do të quhet Mobitz 2, që pa pritme së betë kompleksi, pa duke të, kjo është e rrezikshme dhe është pathologike, të duke hes pa di gjëfarë, pa fëmijën të edhe, aksidentohesh, rritesh, edhe... Kështon fraktura e gjërat në kjo është bloku gradës 2. Pasaj grada 3, kuptohet që se cilin nga strukturët e zemrës ventrikullit të rrahit vete, atrumit vete, dhe do 5 me do atë vegnën që e regulon atë e jetë vetë impulsë. Sistemi konduktor, sistemi elektrik zemrë, si cili përbërët nga njën sinusale, atrioventrikulare, si dhe tufa isit. Këte e bërë pacemakeri. Strukturë subendokardiale, miokardit dhe endokardit. Të është duke u këthyër të kë egzaminimet që kanë shumë rëndësi për të parandaluar, se në thëmi të mos të arrim këtë smundja, mos të arrim këtë infarkti, mos të arrim këtë bloku, mos të rrim ke valvët të dëmtura, mos të rrim shumë, atëherë është shabat. E para është të ushqesh mirë, të ushqesh drejtë. Dhe ushqimi mirë është me zazavate, fruta, kokra, gjëra të, edhe sa më pak e ndyrën e shtazore. Ndyrën e shtazore shumë rrezikshme. Aja depozitohet, pa e marrë veshtë fare. Dhe që ndohë, ku vjeni fangushtimi në arterje, shkon impulsi në sistemi nervor që do të ushqehet. Edhe hap, hap, akoma. Dhe një bërë receptorve. A i merë akoma, ha akoma. Prap shkon ajo dhe nuk kam, prap harë ashtu. I dërgohë në sistemi në korteksin cerebral, po. Që e shumë bëdi cirkulli vicios, dhe e sa mbyllot plësish atere, jep i faktit. E opturon, bën insult, po. Po insult, më tjetë së dhe në sadën kardiak death, dhe më në subito. Dhe ekstra ose sinistra të majhës të djathë. E papritur. Fulminant, i papritur. E papritur, duke kjetë, o, vdilë të pi kafe. Kjo është, sepse është ngushtuar. Po. Tjetër gjë, krypën sa më pak, sepse krypa ka tendesë maj ujë, ujë rritë sasinë atyre, rritë tensioni. Bravo. Tensioni në organizmet. Shkapton dhe aritmi. Tjetër gjë, mund të jetë diabetik. Diabeti është shumë i rrezikshëm, se bën thyrjen e vazëve, i bën fragile. Atë kolagjeni subendotelial, del kolagjeni në vazë, destrukton strukturën metabolizmin e vazës, bravo. Edhe ashtu. Po. Ashtu. Tensioni duhet kuruar, ka tension, duhet të kuruar, dhe në rast se e shohin që të moshtre, që ky është i predispozuar, atëherë, merë masët, dhe masa pa është aktiviteti fizik. Një shembull shumë interesant, në kontrole që bëja të efektiveve gjatë kohës që ishë këtari komisionit, vërër e që kishin tension të livjusën disa nga kuadrat dhe te dhe shikojen, mendojë, të jepjën i lashë, që ishë 14 gjusë, disa dhe 5 mëjtë, të jepjën e gjopë, në pasaj vendosë, mos i japë dhe shumë. Ku shohë herë tjetër, tension ishë normal. Pse? Sa ta kishin kryuar një fushur volebolli edhe bëshin fizikulturë për ditë, gjdo mjesë. Për të shërvitur strukturën citoskeletike të miokardit. Bëshin fizikulturë i gjysë orë, i orë sa kishin. Një orë edhe ta ishin perfekt. Dhe më thënë, aktiviteti fizik është element pasor për diabetin, për tensionin, për bipeshen. Cirozën e mërqis, për disfunksionet e moderuar organike. Sepse e liron organizmin nga produktet e kia. Po nga toksinat, ndihmon shpret në diferencimin e gjakut, dërgon më shumë gjakut. Dhe kjo është interesant, dhe se në periodën në monizmit, kena pas shumë më pak. Pse? Se ushtimi nuk ishte i bolësu sa duhet, po kishte aktivitet fizik. Ishte edhe më shumë bio, nuk ishte indikuar me omojtë, me pesticide, me gjëra tjera. Dhe unë gjatë gjithë kohës, kam kjenë në shërbim në brigadën në ndetë, përshë me në 13 vjetët, nuk isha infarkte. Asë kisha të gjohë fare. Edhe ushqim hanë për ditë. Për që hanë? Fasure, zazavate, bishme zazavate,
Po ishe deti, ishe nati, i kushte vetë brek deti e ka afsin për të shkrir. E retoreksin e shkrin pjesët e po, tepër po, të ashtë. Po, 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 të ashtë largon. Doktori, kryesisht në imazhin që unë kam... Të ashtë në këta imazhin... Kemi një imazh radiologik. Do themi dy fjalë për insuficiencën të shif folim për fiziologjin. Po, po. Të ashtë kemi... Kjo është disfunksion. Një fakt i miokardit, po. Disfunksioni është sistolik, disfunksioni kontraktimit, që s'ka forcë pompa me shty gjakun. Gjakun, që titet në aortë. Dhe kjo është disfunksion sistolik, ose heart failure reduced ejection fraction, dhe mënë e ashtëtojmë bas fraksion të ejeksionit, dhe disfunksionin diastolik, kur zemën nuk relaksohet, nuk kapët. Për të marrë gjak ashtu si shtuat. Për të mbushur me gjak. Po, po së mbushur e në shë gjak periferit, ullet, probleme është njësoj. Ullet debitit në dy rastet. Po të ke infarkti, janë të dyha. Edhe sistoliku, edhe diastoliku. Sepse ftesë i një. Nekrotizohet. Nekrotizohet, nuk hapët. Po, po. Nuk kurët. Struktura të elementeve fjore, të miofit bileve, të troponinës, tropomiofinës. Qëfarë ndodhë? Ndodhë që nuk shkon gjakën periferi, a the bi tensioni. Po erë të tensionin duke ra nga dolisht progresivisht, atër kalon shok. Bën shok kardiogen dhe shumë i rrezikshëm për ushqimin e organizmit. Po, po, shpret ka më pak gjak, vesh ka më pak gjak. 30% e infarkteve manifestohet me heartburn, i themini, me djegje në lukë. Këtu, në epigastrum. Në epigastrum, në regionin e mesin stomakë. Edhe të smurë, thonë, jam keq nga stomaku, ka zonë stomaku, më shumë. A është, do më thënë, një shënjë e mirë fillë të shokut kardiogenik. Këtë, infarkti inferiori, të bine, e bazës. Strukturës të apeksit zemrës. Dhe, rasi që më paraqet, më ishte pikri shkjo. Edhe për këtë, doktori, duhet bëjmë edhe një thirrje që nuk duhet i neglizhoni këto shenja kryesisht në regionin epigastrik të stomakut. Duke thënë që kemi një dhimbje të stomakut, por ato mund të jenë shenjat fillestare, doktori, të një infarkti kardiak inferior në strukturën e barkushës së majt ventrikulare, të apeksit kardiak. Por, aja takon me diafragmën. Takon me diafragmën, edhe jep në strukturën e epigastrit. Një element kjoj që duhet patë parasysh, edhe në periodën tonë, kanë vdekë njërë të këmbohet e skopinë e stomaku të bërshë atë herë. Gastroskopinë? Po, jo, jo, me barium. Në barium, me sufat barium. Pi lash, aji, e drëdhë. Kur papës e, o, pasu pas zemën kjo. Dhe më thëmë, ishte infarkti inferior, një ashtu. Tjetër një, tek diabetikët nuk ka dhimje. Ne presim që t'japje dhimje të drejtojtë smurën, ashtu të shkoj nga nofla e majtë, kapi kërë në paraliza faciale. Po nuk, po nuk të vinë gjithmonë ashtu që të dalë. Ai më thotë kam një kështu. Rasti im në 12 datës unë isha roje me shërbim. Edhe më thret, thot, jam shumë keq, po vdes ku? Kë u gjerë vetë fërmi, mirë që ka ardhur ky, po ku di ky kë kam roje unë? I kështë thonë infirmierja, zlyfi, zlyfi shpejt, që s'kishtë e bjek aty. Edhe unë e vendosë, e thoshë, ky kë thret e ka halë. I shku atje, i të bëjë ka gerë, e ka geshë pa zëvesoshme për infarktin. Nuk ka, është shumë domethënëse edhe është matematikë, po doli valë atje, është infarkt. Nëse është pa interpretueshme ajo, do bërë pasaj prova e bicikletës, prova e fortit, nga rkesa. Nëse dhe atje zelë, duhet troponimat. Po, enzimat, izoenzimat kardiake. Po, ku është e fillestare? Fillestare është që KBB-ja është kreatinin kinaza, jo globinike. Enzimat e laktat, dehidroginazës, asparat transaminazës. Në 6 oshin e parë, arrin kulmin. Ajo është shpejt. Kur të troponime si gjem për jeshtë, se duhet nekroza. Duhet nekroza që duhet të molekulat të hynë qarkullimin e qarkë. Por, ka një gjë ata që janë shumë specifike, dhe ata që nërën për 10 ditë, 2 javë, po të donën të lartë ata, a i ka kaluar problemën zemri skemija në parë. Po, po, sepse këto molekula ose këto proteina shkoj me qarkullimin e qarkut. Por, mjeku do të ketë parasysh, jo vetë t'i kërkoj, po dhe thot, x-it, do rrish këtu, dhe esa dhe i përgjigja, do më thonë, 24 orë. Ta mbaj, do më thonë, në kontrol. Të rrejtë në kontrol, se ndodhi të ke Spitali Amerikani, thot, bësh troponime, thot, dhe sili, a i nuk shkoj, se në smure, në esër, i dikis smure. Pse?
Ana tjetër, kolegu im të shëvdik të shi nga infarkti, një mjerkazit, e thot, kam i qikëdhimi këto. Përdori 33, i thot, kolegu vërë. Ose nitroglicerin e tjera, pa, një beta blokus për të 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 frekuensën kardiake. Edhe, aje është, bëja, jam i qikë më bërë, u jetë e të lartë. Ndro jetë. Viku. Po, ku është gabimi? Mjeku nuk thot, një përdori 33, se nuk për jep karamele. Po i thot, vure në ngjodhë, direkt e urgenca. Sepse mund të kishë ndërhyjë, më shë bë bypass. Sot e gjithësën kushet, tja i të shëron. Po, shëron po, shumë mirë. Në zjeron të pareti në arterive koronare. Pra, në është puna edhe egzaminimit, po është momenti të të kapësh momentin. Ja të thosht të leshe të presë me jetë, se se mund të s'ke një muskulare. Muskulare mund të thosht, po do të kesh egzaminuar. Do të kesh mendin plotësisht, t'jeshe plotësisht i bindur, që ke ky person e tjetë dhe i ri, dhe të su, të egzaminohet. Pro, të ratë ka ndodhë, mërë kohën e gjave të Kosovës, e vizitohet një para 2-3 ditësh, nuk kishe probleme, e rrëdhë pas 2-3 ditësh, kam dhimbje këto në këte, duke të gjuar klik. Klik, e themi ne, është i tingullë që linë nga shkare e valvës spitrale, aje bën trëk, trëk, kur nuk funksionon mirë. Bërë të trëkëm, si kur që aja qenë që i deras, trëk, trëk, trëk. Atëherë u kujtohë, dhe e ka pas që atëherë, e pas se kështë të gjurë. Kongenitala, po e ka pas jo, jo, të lindur, apo të... Jo, mund të ketë pas që, por unë se kështë të gjurë, da të ditë. Po. Atë, duke pa me vëndë, tak, e të gjurë. Pra laj, duhet parë në vazhdimësi. Tjetë e jari rrasë të shë para 2-3 javësh, në urgjensë, nga vore në urgjensë, tjetë gjithë natën, i ku shpi, s'kishtë një gjë, vjetë aty, thot shumë shumë, ka pas, do të vizitohet. Tak, ne ka gjetë ima atje, ke infarkt një fejë, po jo, unë ishë gjithë nadhe, s'kishtë asë një gjë atje. Atë që, thot s'ka dalë atje, për dojtë është, sepse bën dinamikën aja, ecën, nuk rëmi vend, nuk duhet pa gjëra statike, u bo kja, e ka gjeja, edhe s'ke gjë, së është e vërtet. Duhet bo e ka gjetë seriale, do të bëm prove e fortit, do të bëm koronografia, pas është gold examination, është examinim, shori. Examinim, do më të njartë. A i, jartë, a jetë, jep, dorë, ki, sa ketë ngushtuar, ku ketë ngushtuar, për stenda, do bypassa, për operacionin. Pra, mjeku, do të shkoj deri në fund examinimit, rezonanza, atjere, atjere, atjere. Skaner, ekografia, pra, ekokardiograma. E kam fjallin që do të kalon nga i egzaminimi që bëshme në një, e vizitohet s'ka gjokë shtu, s'ka gjokë shtu, s'ka NATO-a kërkon egzaminimi taksative, e tive thot, prova bicikletës kjo kjefër, ashtë taksative dëmëzdoshme. Spirometria, aja frujt që të dali parametrë të shumë, ashtë dëmëzdoshme. Urina është dëmëzdoshme, analiza urinës. Të tjerët i vlesën mjeku. Për shembull, ndoshta s'ka nevojë të bësh grafi gjithmonë. Toraks. Se ti mjeku atë punë ka duke qenë për ditë një fëmijë. Simptomatologjin po. Simptomatologjin. Por ku ka lënë gripin, që ka lënë ashtu, atë e do të thotë bësh sepse nuk dukën gjërat gjithë me stetoskop. Do të shikosh. Po, po. Edhe me grafi, edhe me spirometri, edhe ta shikosh ti. Ka luhatje si bilanca, parametri, po, po. Parametri fiziologjik. Në rrasë të ty së del 85% për shumë, ti du të thrasë shmenë që ky ka në qëra. Rrasë ishe i tjelë që unë i bërë një gjithë e azotamin 50. Ishe më shëre, të vishë, thashe nuk ba për ushtarak. A ma në thasë kam mirë të shumë. Në këtë dy vjetë dhe gripi, thes. Insuficiencë renale. Insuficiencë renale. Pa, ti, rrasë i tjetë e ndorës, flitën karike. Po doktori duke qenë atje, që bo për Ahmet, a do të patha, bën kota në këtë në këtë shkojë, s'ka më si të bëj kota u shtarë, të rëjë kari, këtë në natën, të thotën. E marë, e si janë tirar, e vizitohë, thërë, kjo ka kardiomiopati, kardiomiopati që në të rëzikur, duhen parë me kujdes, së dhe mështë mështë të reja. Sëpse, a e te dhe vdik në spitalë. Fatë kësë të doktorë. Në gripit, kardiomiopati, post-gripale, dhe i smuri. Gjera da ndodhin, sëpse nuk i ka gjithë në dorë. Por, jo për neglizhesë, të është qëllësi. Jo nga mos egzaminimi. Pa do t'i bësh të gjithë egzaminimet, nga para dhe, po, ata ki janë. Edhe sot, kanë hyrë këta egzaminimet, nuk do të gjithë. Për dëshin është
Po në lekve që thasë, atë s'ka ku paguar, nuk është më pa lekë. Doktori, të falenderoj për minutazhin, ne do të kemi emisionin së emisionin tjetër së bashku. Pra ishim me mjekun Zylufi Sufi ku folëm për organin e zemrës, si hift e gjak, si për sistolën, për diastolën, për kontraktimin, për relaksimin e muskujve të zemrës. Emisionin tjetër ose puntatën tjetër të emisionit Box Shëndeti, ne do ta trajtojmë dhe për simptomat e mtejshme të strukturës ose të sistemit kardiovaskular në tërësi, si ndikon tek veshka, te mërqia, te truri, për do flasim dhe pak për vaskularizimin e arterëve karotide komunis, pra se si shkon gjaku në strukturat arteriale, në rrethin arterial, pra do të ndalemi pak kryesisht edhe tek funksionet fiziologjike të cilat japin këto dëmtimet në strukturën kardiovaskulare. I themi teleshikues të cilët ta ndjekin nga televizioni në TV-s, mirupafshim dhe mirutakofshim në puntatën tjetër të emisionit sërish mbi shëndetin e zemrës dhe mbi disfunksionet apo dëmtimet e zemrës. Nga unë, Luciano Bardhi, u themi mirupafshim dhe mirutakofshim në puntatën tjetër të emisionit.